Edhe ditën e sotme, nga pika e kalimit kufitar të kapshticës, ka vijuar ardhja e migrantëve shqiptar, të cilët janë shprehur se do të bëjnë pjesë e procesit zgjedhor të 14 majit. Ata kanë deklaruar se nuk janë kontaktuar nga partitë politike në vendin ku jetojnë dhe punojnë në Greqi, por kanë ardhur me mjetet e tyre për të votuar në bashkitë ku kanë edhe familjet. Nga po vini? Në Kalekdikia, Seleniku. Apo vini për të votuar? Po. Nga cili qytet jeni? Gramsh. A ka shumë shqiptarë që janë të interesuar për të ardhur për të votuar? Po. Ka? Ka. Kisha më me fshatë që jam unë, do ka thaj që do kthejmë. Po me makinet veta, me autobuzë, me këshu, vetë me dëshirën tonë. Po vini për të votuar? Po. A ju kanë kontaktuar parti politike? Jo, vetë jo dëshira. Nga jeni? Nga Bilishti. Po vini për të votuar? Për të votuar. E nga s'kini ardhur për të votuar? Ne s'do kthejmë prapë në punë. Për të votuar. Unë jam nga rreth e Lezhës. Ju kanë kontaktuar partit politika, po po vini vetë? Na po vini vetë. Sa sot, sa asë një herë tjetërë. Kanë dëshirë për votuar? Po, pa tjetërë. Ato që du një Shqipëri demokratike. Keni ardhur për të votuar? Po, për të votuar, kanë interes, sepse në përvëndin e tyre, për përparimin e vëndit, interesi është shumë i madh. Një ditë më parë, në përmjet pikës së kalimit kufitar të kapshticës, kanë hyrë dhe kanë dalë më shumë se 4.120 shtetas shqiptar. Burime zyrtare thanë se nga Greqia në drejtim të Shqipërisë kanë hyrë 5.214 shtetas. Të njëjtat burime bëjnë me dije se nesër pritet një fluks më i madh i shtetasve shqiptar, të cilët do të bëhen pjesë e procesit zgjedhor. Për të përballuar fluksin nga ana e policisë kufitare janë marrë të gjitha masat për të mos krijuar probleme në hyrje-dalet e kësaj pike kufitare.